Rezoluta kundër gjenocidit serb në Serbenisë të Bosnjës dhe votimi i saj kundër nga Parlamenti Shqiptar ka shkaktuar reagime të shumta. Bosnjaqët e Sanshaku në Pazar të Ri të Serbisë kanë shprehur indignim të thellë ndaj Shqipërisë. Media bosnjake Novi Pazar ka publikuar dy postime në Facebook me anë të të cilave u bën thirrje të gjithë bosnjaqëve të bojkotojnë produktet shqiptare, detin dhe mediat. Pre ditës e sot me ftojmë të gjithë boshnia të bojkotojmë prodhimet nga Shqipria, bregdetin shqiptar, udhëtimet, mediat, me moskalimin e rezolutës për genocidin në Serebrenicë sot në parlamentin shqiptar. Shqipria ngellit vendi vetëm në Balkan që zgjodhi të jetë në krahun e vrasësve, shkonin në Maltëzi, ku janë njërës të drejt dhe e vëlezrit tanë, turp të të vijet i rama. Novi Pazar ka publikuar edhe pjes nga votimi kundër rezolutës, ku thuet se shqiptarët dhe lezër votuan kundër miratimit të rezolutës e gjenocidit të serbenicës në Parlamentin e Republikës e Shqipërisë. Tur për të jetë dirama nga njërzit e sandxakut, shkruet në postimin e bërë me njëherë pas ngritis e kartonve të kuqë nga deputetet socialist në Parlamentin e Shqipërisë.